pasur disa dëmtime, madje që kam pasur dhe në sken, mund të veçoj një që kam qenë në Itali, ku jam dëmtuar, madje jam qartë të pjesa e vetullës, dhe vazhdova, ndërkohë që isha dëmtuar realisht, dhe ishte një moment që ti duhet marrësh një vendim në sekond, o duhet vazhdosh, ose duhet dalësh jashtë kuindave. Edhe pikërisht ai ka qenë një moment shumë i vështirë, në cilën unë e përfundova shfaqjen, sepse dhe realisht nuk e kuptova se çfarë më kishte ndodhur në moment, sepse askush nuk mund ta perceptojë në qindën e sekondit. Vazhdova shfaqjen dhe shikoja vetëm Angelon, gjysmën time, që më thonte vetëm Eja, dil.